Bir çocuğum uyudun sanatı. Topun fon. Kes tu kes hiç mi sanin ya hiç mi sanin? Bebe tu kes mi lan varre mi bavşur? Para kredi atı çek. Hay kaç seyşet en akıra mi umrum ya petsen? Bu. Beta, beta bu. Hey, kështu ava këtë vishë, Jack? O, një unë në ministri e pa ta gritë në pëzitë. Prej, rëjës në shëfer. E, ma pruni, që aqë kesh posë para shpirti, veç. Hey. Që të kësha ditë. Lovë, jem. Ki kujtës mira atu e të porë të grondeve, mi më shifa. Cëllat granota i dytë. Por të subvencion të ave, adin, a ke po që që ka një këtyne, ta shka një i të tonëve. Jemene ajo konde që alarmë. Më në ka dzuneve me demek, ju që keni shëmë, më shefni se këshëre. Ja, poleve të mija, më te ju ka hupë trogu. Oh, i përgjë vëlloj, si kolli. O babosh, e hongra. Në, e hanë veç kryta nuki. Që më re? Të këmë re që kje që këmë kënosh, ta. O pua? Kërë, një janë, një irën. Qëka irën? Qëka, ju ka kollë sënja? Familja, mos e kërë. Leurimi të babush, shuku të eftë një pas ka kollë sënja. Se dhe leurim o leo tëpë. A, njëri me ty nuk furet, a saj nuk mërë versi me furet kinezisht. Pse, na, pa uzë. Pse? A ti kine zështa? Hajde, hajde, vak! Hajde, cëngo, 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 pon cëngo, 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 sifu. Që kështë anë që? Kumë është fajtë më rekë si fjonë? O, bab, kështë të thombre? Tu fitu kështë deri në fundë shumë i shkuva në fundë mëtën. Po është më rëtë myti, po ti ko ke gjollë si kështë që të. Më rëtë sëni me që të ja, po thëmë, unë kam ullë e urimi. Po mija, paske bo bërë shekë rëj me që kështë. Po që ka rëj më rëj me që kështë? O, mishin e ka rëj, ato që është të mburë, që fëpichet. Që dhe shëti me hëngër? E, një me, qëre, bëm vak, je hanë, valoj, krytë si vremë që ta nuk e. Kun, sa një për thëmë, lërimi më ka mujtë, me fitej një mjërë. Kur më rërë dhe i falë këpili me ti morë porët, që ty bëse posh kur dullë? Bap, më sa një mëre, dërnerë me porët është, i hupa porët për thëmë, një mjërë i hupa. Që? Që asë në ngërë, asë kur që vishaj të funë, di shka shtë? Ku, qka ke bëte? Pa një në këcka? Këcka rëgjia? Ha, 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 fitu i ma për kjera. Aha, e, pas mos për më thëmë. Ej. Kush për një më këtë, kush bre? Edo ti për një këtë, s'ka? Shka bre? Uuuu, ete e mjetë. Ete! Shë bre fëmija le të rri baba. O hamte, delë mërse pa gjona i sen ku pa tirë. Le djallin rahat me paret veta ka lujgje. Pa, me paret veta. Aha, me paret veta. Ku i ka mora të paraj? Parat e mija. Të pënu në të thikërstinën. Uo. Të pënu se në Alban. Aj, të me hargju parat atë. Pa dole bre gjek, aj, paret te a ki dhon, po aj veti ka shumu. Pa, veti ka shumu.
Qysh isha ma e daj, pas në ti pa qitë klëq. Hajme më ljuk këck. O, pa shafa, minim. O, ku me të mytë, më kalion. E prek, gjallin e shohim në dit. Po, valla, kime po, jo ti, po kej ka nonë të pomi. O, bab, del më rësa urina. O, hiq më, që, shka për e në shiqe. Shtërja këtiri dhe shkrejt po dune këtë, ne? O, hamte, del më rëmose djallin pëshër? Amdalës, dhe se baba ka shku. A ka shkua, e ku shumë rena? O, këqyre ke trullonin. O, pi thëm që është të demek baba djek ka shku që me talë shumë nevojtër në ty. A po, a? O, bab, dhe më rëse gjishi ka shku për të të momi sa me më frashtru, din. Qore, dilasht, hec shku dhe është, hec, hec. Me zollë, psa unë jom veceja, a peshe ma. O, hamde, dil të në gjit e dolla përvesh. Hec, shka bëni ma shpije në vëjnë, hec, hec! Hej, se mëri po mi bjen djallin? Mi se burrin po ma rejnë dhe në malon gjyst, ashtë edhe djallin dhe në malon gjyter, a? Kush, mëre ka blipit kujna? Kush? Hamdia, Gjek. Oooo! So? 100 i ka blej kur ju në kohën lirë, tash ju kanë 13.2 fishu. Por e dveta ka lujta peshe, Gjek. Kukuro. A peshe? Hamdi a pëllu me bitkojna, daj. I ka 13.14 fishu. E ti? Qekje, qekje. Ti di dhe si ka me bitkojna. Qa e dhe ti, qa e dhe? A me zjedhe, me zbëni pare, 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 apë dhe pare, apë dhe pare. Që e pare për tje? Qka mërë e pare? A je mërë i ty normal që është pare e vogël je për me ly pare, ajrosht? Qështë të t'vjen mare? Pale, pale për dua. E ku je për pëllion e pëse për një pare kje? Pa sha, familjen, ti e paret e dhe ljumë këck, ti edhe dhe vlotën e për shëve një këm tje, dhe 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 bëj. Këck? Qështë mëjtë s'po t'vjen mare? Hajtë ham dhja i vogël, po ti, ajrosht? O njerë, qëfar pare mare? S'po du pare! Po e qka jenë, sa përdojnë, qka jenë? Qka, për qka e ardhë? Në shvet vetë qka jenë. Bab t'ka firë mësusja në gjmi mbledhet prendve, në ora 14. Pse babin e ka firë jo mu? Pse babi e prinde. A da ide, pe une qa kesh? Të je mam. Mam? Mam po, po qfar mami se? Hajë sot gjithë kush po bëhat mam në ditë sotit? Të li farë mami, a ju fmit e me që si e një kamadjen e keni privilegjin me pas kësi mami, që s'pë gudhe as vetit mi dhonë komplimente se pëtut nga pipi vetit mësysh, sa her të lafdoj vetën i pipi vetit mësysh. E di unë pse e ka thira jo gjeku në nëmbledhje, shumë mirë jom ka di. Qka e rojë përshë familën, qka e qafë mëshyqa është dhe, jë përshë kërë rast, asë në gjasë kërë posë e këmë këtë panë suse. Aj, për qëfar të përblirë abi për, ani, ani në gjë bëtëm, ti e denën e kush jem, ti e denën e që jem dhe besni gajë. Në rogës e zënë gjë, që e amë njëre në zmije, najfar komeditë është se farë plakë ushke. Babi, qëmë Sona, pa lepa, rabi, pa pedion, pas këpar fan, pa mleve, lefere, natë, unë pedin e pësak, pedip se më katim takim. Takim? Pse të katim takim, të shkoj ta mës? A të pëse më katim takim? Më kathir, më më kërzu. Dijone, jam, trutë janë, anë mësuse, anë a je, paradike, djek, a din më më kërzu me demek, bënëm pej mësuses që të mbënëm drejtërish. Po, tani ndaq me ta do qikën atë qek pe të thmive tjerë e me ta eduku me ta mësu kështër e repeti, tjepeti, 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 me ta bë sukses me si kërë Dua Lipaj. Dijen e për e të përët mësu sa na joj e plak për plak kërë këpër, di për e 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 p Ej, qiko, s'pelio krejt, pa e këto! Qështë, mëre, krytë ma, ka këpu, Gjek, më t'ljasi. Ka për shkëtë në ndorë, diqka. Dhe e nadë. Gjek, se e më trullovi kjo pak. A, ka mundësi me ditune qka kiti me qatë pësuse, ha? E kina shkëllën bashkë, rabi me akcione. Une e ndërtimin e vrashta, jalla me nautë.
Pare të bë? Po që kam rëmë mësuzën e me zërë, ku të gjënë nëse gjatë parë mësuzën e kam të që qërë e emni nere, me gjmi, asë e farë plakushke. Me gjmi e mire, ki Gjeka, e garantë para pensionit, plak. Faj, zëmë rëmë, se ka një arë për në kopë, një farë gjelozie dhe vetë vetëm për gjelozie. Raob, gëtë, nga, mullë nga, se ora gati 14, shkëta ka me mësusën bledi, gëtë. Mu pëtë me mbu pëdala, unë e me shku në mledi, ati me najtë këtu me re handina, pe dip se e ki, jo valla s'pë shkaj Gjek, që vetë shka, që shko në mledi se gati vetë sa su kry mledi, ora 14 o bu. Gjek, ora gati 14. Ngëm, ngëm, bjetë, ngëm, ti bon shpëlec, edhe unë njek një mu. Ba, tani këtë më rrëthani, kështë mira, vetim, qatërë, po, këtë më rrëthani ti i vrahë tëtë. Po, ty dësh më traktu ata. Po, je, terrorist, këtë jam mëne. Vetër? Po, ardë, matë mira i këm ble. Po, pa e kam atë stonjë për në furtë. Ja, em në stëtoqin, ku s'këm posë ku në morë, sa jalo të su bo update. Dhe, që se kam kështë atë pseudonimin a? Hand underline terrori. Njerone! Ku zëtë? Ku djallin terrorist? O, sa që me bu mëre? Me në rabije, me në që me bu. Policin. Policin, vera, policin. Policin. Halo? Policia? A munë një me artone? Qysh mëre kush jam rabia? Po, dhe rabia gruja Gjekut. Hajde, ka mundësi me dërgoje një najkon me njerë, urgent! Hajde, o zët, mjera, unë me o... O zët, që frima për më nëllet? Bë, që ki? O, kam vjen me vilër. O, ke birë, obi, ha? O, ku, ku handia, bre? Qka dhe handia ka pia? Gjën, shtri, ru! Jo, qëfar të shtrimi se mendë po meren edhe po nëllë të frimë. O, jojojo, po koko, ani me po me të po Gjeko qëtarë. O, koko, there bre, there Gjeko në. E po valoj, nuk e dosht me pibe, robi me pruhetën në këtë deregjit, ta është kukot, Gjeko. Arxen, unë e i thira, kur të vim fol me ta, kit... O, sot s'ma me mërë. Gruja martu me me pia. Qa u bo, qenë për qa u bo? Roba ka pia. Si që gruja martu me me 4.000 pia, pinjil ka pavedije. Ma, se gjerë me si mshelë zderë mirë. Nërë, se për ma tesh, fshatë ole, e ta shë nështë amarrët e pamarrumja. Si të folë këmja, pas të me najtë për tanë që. Ani, e ka pyrë për këtë Gjekën, ka folë me Gjekën, adhe? Edhe i ka kalëzu që është e pime, e o të dhe i rotë parë. A, se e dhe në që ka me re, me rypin a pasaj. I shollë a honë. Pasha familjen, hera e por edhe funde që të dha shkirën mikro, a mërëve? Pse kisha? Qysh pse daj, ma ke marrë ftyrën, e pe që ishin e gërshon, naj pët me dëjët që ishtë ka përcej. Pse ta kem policia? Jë, policia me dëjët da? E, të shakonën e kryeministër se të policia kishin vëzit Ferrari si në Dubaj. Qysh ka tërma mësuset që të ma jashtë? Po mësus janë zyre mëre, drejtoresh është. Po? Ani, ka është, ka do të me hinë shkëllë thonë, dhe? Që që të që kjo, ha dhe hështë.
nani? O, më dita. Më dita. O, nani, o lëne. Që më falni veç pak, hë? Oj, ndonë që falë lyesh kë kaka. Zjem, zjem. Shumët. Pse, pa thuj, ka zënë kja asistente mësusës që për fulja? Qysh? Më falni veç pak. Ja, ja, liresht, liresht te aty. Oj, në. Oj, në kaka. O, vjen me një dhe kësë më kja ka thuj që të shumë lakja. Ma bëjë të ajo. Qysh? Ajo të. Shumëte. Kika, ja. Andi! Majnon. Kosha Andi, amore? Qysh me kosha Andi, djalli sa i burijat. Ti e di për... Thash mës naj simpatikur o kone e re, se dhe si penjil ka qëtë thmive dhe pjanë gjithë që nëmra të simpatia. Uj, bre, uj, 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 uj. Qe, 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 no. Ma mërë që ki, mam, ma e mija të thirim dimin e shpet, ma mam! O ti, o kuku bre! Që ku mbo më në ne? Qysh me që ke bëti? Je shku je pijop, ma se jo që edhe kjo ka pi bisikletit. A? A? A dhe te, a? Bre pevsh, vareken! Qa prune te, vareken pruna? O, 2-0 e lupi, tërse non shpet! Të ta tërt jam, pa erdhën bre? Nuk edhe në mamë se nuk pëthirin. Thërë më rëndimin e shpejtë që në momë këtosh me dekë është. O mamë... Edhe në... Shë kam rëndima shpejtë? Policia të këka? Për një me policia? Shumë mirë, unë e kom punë me ta, ju me një erë i këni piktujt ati Hamdin Nalt. Hamdin Nalt! Shpejtë, dhomë! Pesë. Po, ju faleminderit shumë që keni ardhur. Për gëzime sepse Hajrushi është vajza më e sjellshme dhe shëmbullore në të shkollën. Më e mira, më e urta. Bravo, Hajrushi. Faleminderit, faleminderit. Hajrushi, a po na lëm pak vetëm shpirt? Jo, falë qëto se babi s'koko, apo beba? Në më se pëtë rëke, bëks të tip. Po më ndër koko, babi që s'koko, babi koko, bilëndash, se kënda për televizion për reklam atë shes. Në gjithje, mësu si që dhe dera jam. Po, po, më stanin ti. Hajtë që kam, hajtë që babi t'i japë ty dy ërë, edhe shkëblje dasi lish i të mëllë që pelpinj, e shtë një aftarpinj zonësave në bërçkjo dhe stranej. Hajtë, që ashtë të. Erda! Qy? Policia e Kosovës. Kemi ftesë për një ndodhin këtë shpi. Kush e ka thirë policin? Liga ty t'kanë qua, ku jënë tjertë? Thash policia e Kosovës. Edhe nuk pa këtu blike që i ka janë. Jovë në roartë punës, mam. Kush e ka thirë policin? Hajde ullu! Bre, unë e thiri policin për problem familjar, për mos me marrë vesh bësh familja, qëra ata kënë ma qojnë? Qikën ten? A po foll, ata arrestova. Kush është i zoti shpis? Qysh me i kush është i zoti shpis? Baba jetë! A, unë e në rartë punës nuk një as bab, as mam. Po e keni buri një zonja apo zonjush, se me siguri ju ka rohur si gjdoj dyti ras që po në atë rasin. Kuj plik, zemre e me këqira mirë. Mami jënë, mami. Të thash në rartë punës nuk një mam që mam këto. Foj. E gjë e kur mirë. Kush është taj? Sot rëqek, afroho. Qka i ka dojnë? Na mjëshe. O jo, të thash afroho mësë më na një Hajrushi. O, Aha, e kanë sa morë në të morë. Qysh? Po ne, omere e
shkruje numrin tën, tani vit marrone si të qoj hajrushin të shpia. Jo, jo, më falje, tu kesh kuptu. Thash dohet me fol me të vogël, mës me na një hajrushi se na myt. Oh, fal. Oh. Shë kanë me mytë, ty me të mytë, kush me të mytë? I kanë me qysh mëre me të mytë ty dërë këtë farë lëshke? E ku kononë, më qysh farë lëshke sa ko ke bu me mri rezën e derës me të mytë, qërë e kurën si të leprët, soj më. Qek, hajrushi po na torturan, po i rej krejt në zonë sa të shkullës, nuk u dzën kërë kush me këqysh tramë. Na ka thonë me bu mi kalzu babi që bëj probleme, bu më nëzyrë i avgjuj. Qika, bobit. Jo, jo. Po, po, qikën e keni të trend. Nuk e di ka ka dalë kjo kështë. Babën zavens minister, nanën intelektuale, kujti ka go, kjo kështë, nuk e di. Kjo kujti ka go? Po, po. I ka go nanës dë vetë. Se vëllojnë me ty për shpërina, se kur, s'ka mujtë me qelë zemrën me kërkën se nanën e trend e ko. Këtë si nona e vetë është. Edha jo, unë me nonën e saj, me grunë tem, unë me tërnej vishpuna, atë në kështë, som ja bëtë qefin thmive, sa ta se dinë se kësh, unë me gru asë nuk flejna bashkë. Jo, kështë jena të shkërërzujmë, nuk vish këshatri thmive, kështë me na po keshëme se jo, jashtë, s'kone me të, te qështë, Në gjmije. Në gjmije. Une me... Në gjmije? Jo. Ti e mësusja? A si e ti asistentja në drejtoreshës? Jo, unë e mësusja, një kësështë edhe drejtoresha. Në gjmija, te verëm nëgjë. Oh, nëgjë? Aha. Oh, nëgjë. Kërkë. E pa te Nëgji, po që kështë thonë pasha shpirtën e mitës tem. Hjeq pe i grus që asë gjartë në nërguri, ma shumë nuk hjeq. Besë jeta më ka shku me gjithë dikën që ma fladit këtë shpirtë tëftë në përnetet verëvëre, dikën si edhe në ndërëshë që shvjenë. Ti qysh vjen një që si hanomingje, vjen me dësit zi, me dë oj non flëk gështe një brune, e me dë bus, la, një setër që shtë të murë, si miro bëra, e mirë fedoke, e gjithëm vjen, gjithë ondër e kompozë, se për gru, jem të hjek për i soj. Falë po, në ma po një shenë që të pes, thëjmë i kalonë në shpinë. O, është shumë e trentëve, e trentë është, përshë unë jëmë i vetëmuar jam në halle. Këndash në rëndë se kom kësajde. Në zemër në ti me kom një vaj, zdijas pëse kom vaj. Foti zi, bëj, foti zi. S'ko këto holla, tize. Balala i lesem të ranove, hajdejti ku toleroj, po mo nuk toleroj nga mëqa... Mos ma që zonin, edhe njerë ma që zonin këshëri prongat. T'lidhi për kreveti, po menoj t'lidhi që në stacion. Poj... Shpirti mamit, u që më zmetëram sysh, mëri zemër ti kur ko ke në uniform, ko ke tepër inteligente, e menqme e shkath, mbe fasove zemra e mëzga, po mi desh teshat, edhe më përdit shmëri edhe kur del me na ideal fascino që shto. Po me noj police. Zoja police, unë të kom thirë për Hamdin. Hamdio. Po. Kush është ai? Që shbe kush është ai blik, vlojët, binak, një vezorjeni. A, të thash që s'ko këto me t'njof shumë, në orarë të punës se një bashkë kërkon heqë. Po që e pas kje shkrimin e bukur zemra, mo, po menoj police, po. Dhe me thonë të kom thirë për Hamdin, unë e kështu dalë pi banjos. Po, banjo? Banjo është që, qëtu? Unë e kesh me telefon të dojlë për banjës, që këmë bu në banjës karanci, e Hamdia prej derës jashtit, hinin, telefon të fol me dikon. Edhe a di që a fol keme ato.
organizojshin diçka një farë akcioni, nuk e di çka, edhe thej ke unë jam terrorist. Po po, terrorist, edhe i bëjqin të farë shifra cilat nuk i majta në men, bëlla fatkecisht se ke shumë e shpejt edhe nuk, u befasova, u traumatizova që djali terrorist, edhe ata ishin një farë grupi shumë i madh, shumë i madh, edhe djali pjesë e qati grupi, unë i thira ty me tregu se nështë akur e nxen atë grupin e ma ik, mu djali nuk e bënd të madhe që okay, edhe i terrorist. Okej, të gjam, po, të silo mirë me të, si ku nuk denaz gjë. Po. Dhe ne pastaj, po qëse nuk i kapim gjithë, e kapim djalin të në të Hamdiun. A e kishte emrin Hamdi? E kapim Hamdiun, e fusim telat rrymës, e torturojmë keq, si të filmi Rambo. Ska qare pa të redu se ku i ka shumë. Mira, unë am dalushin, po ajo është i pafajsh me i vogël, mëraj, nuk din ku ku ku. Am dhe qa bona, mëra, ku ku. A dhe mre ku shpom dhimët, blik, ma, ti farë police, ku shpom dhimët, ma shumë ti. Gjeko, i shkreti, kitë sanët është në gjendje me në adhonë, veç rëndë të në adhonë, na, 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 a na, veç probleme i bime dhe ama, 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 ama. Për shta po thëm, më mirë me ty e fukare, se so pa ty i posëm. O, shkëllitë, me rënë numërin tam, urgjentësh. Ama. Po. Qamara. E falim ndirës. E paske numërin këtë me tjetëshe, që shie dhe vetë. Me qire, ja, se djoli ka të bome? Ju, bre, non, për të thëmi ka go, babës dhet, se dhe kjo e non, prej se i hupis zhjedhjet, i kanë cëf mërrat, dhe mu kolb typen shpe. A i zavenc minister e non, kur o kon, typen ma shumë reken shpe, a tash, a qifi ti me nejt e grot. Ani mas dash e non, për ashtë me këci me muzika. Kon me cërtona! Oj, nonë i qyqe, pa me në mëjnë e vujë nuk shkën e bën kupatil, për shkën atje mas bënorit e bën, të kërshit krejtoj nonë, të kërshit ke? Gjej zëti e u martuëve të ajo kotile i flesht të gjekot. E, valojnë oj nonë, ty bejëm kam ljedhe porë oj nonë, ka për gjojnë për shpese, veç kërt nishë oj nonë që na henën. Jume se shkën ty bejë kumë dhe gjithë mi ujë? Ti be kanë mja konfisku e non kërejt pasunin, se ti be bëllë mo ka vjedhë në për të ndera. A i në narob, a jo ka 500 euro për merë për shtë në gjikim të qojit, dhe me këmel shqip qoj ma shëma, dhe se nakshe naspim shte qaj si tjetë, jë, na i nakshte ma interesant. Haj, ti be i non, ka me torë gjëna, ti be me pështyn bobën. Ja, për që ashtu, në qatë dit në ullëm, s'tlion të fukareja të korë. Për t'i bëj non, a besën mollim ka morë si këti një herë i non. Që i mërësha me ka ci gocët, prej sëbës grove që isha atje nëd me dhe zjarëmen. A besën e non mollim ka morë, me nëzis për presë i non. Pa jo se nuk e ki internetin e furt. Varzun është aja o bia, nuk mëj. Pa jo bia mësë më tekse së më i me të morë në kep tash. Kaltrin mësë të prape. Së mëj se jena të du me porë dhe pyti. Kuaj, robi që më kanë zëve, dja! Shërë gjendë, që dhe që kjo në ode, është më ne përra, me ndoj e djoli terrorist. Sko faja, e kanë bëj budoll, ashtë dhe kanë po që është azjamia dhe ma lipënët letë. Mëra, jo, birë, jo, di që përki që e me ingrëp të na, po së mëj me që ti ingrëp atë. E se që ashtë është grupi këfizumë është. Po së mëj vëlla bje tash. Po po terrorist jam kështë për në vështjetër. Flau ka me shku sonë të, eh? Hajt, hajt të njimë atë në i fullim tani. Hajt. Të. Oj, kuku, Argjend. Pa për shetë, jollin unë e terrorist. Oj, rrë. A din për mbje me kajtë, njipin terrorist. Oj, kuku. Tërda, sa ku e ka shka në që. Ej,
mami qishti e lojsh, pëse më repimon kom posht, që ti mi ta volin se të relaxon zemreme. Qa, shtu shpirti mami, ta do me të bo diqka me ongër, Argjet? A? Po, a do me të bo qëll? Po. Pse po do me bo qëll? Qo të kom bo ma mamë, ka do me lojnë, ka la gjirë. Jo, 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 me të bo me mjërë të kalamajt. A, ani, ani. Dhe qaj, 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 rosë kështë zi, putë, se ko të gjithë, pajtë shprejnë, zemreme. Qashtu, rahato shpina, relaxoj kohë. E qka ve, qa, qa, qa keni më rekshtë? Qa kena më rekshtë, pëse qa kena, jëm të e këshyrë djallin të, mami që shuar djalli ka, matë mirin, matë bukrin, matë gotin, matë lezeshmin, matë pafajshmin. Mam? Qa keni më rë, mam? Qa ko më rë, mami? Mami, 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 qa ka, ka, s'ka. Mami, ja ka njës dash sej, po ja ka njës me shkru, po e zi e rëmby. Po e ka rëmby mami e në ti edhe se dash o po shumë me motive. Mami, ja ka njës me shkru, po e zi, ja? Po, po, edhe kje po shkru, po e zi, edhe gjeko po mësan, edhe këta dhe të kanë më po akademin. Ti bre, qëre bre, që anë abone bre zdi që atëko? Qo ki bre, hamdi, anë të në kohë, hamdi, ko është bërdi, bërdi nusja. Nusja? Pajtisa ka bon ajsena? Që ka bon mërë pajtisa? Aj ti, që i kalëza, ku shë ka i bjedi? Plako me plizë dëbord, me opanga dhe me shokë. O, mi gjasë i diko ka. Aj, mongi ato që për na vjen këtu në shpita shpre dhe shokë të tina, në kushe ti shpore i kasi arruta. Qirja, qirja dirën, qirja. Bas ga pa mja që i dirën. A, bre, o, jeni familje me dilema, helmet jone, a, qëllë. Hajde, bre, mi gjasë i dihini. Hine, hajde, hini. Mo, ku jeni? Esh bje rabovite. Baba i mes që mi e mi gjasete, esh bje rabovite, a? A, ne bol mirë që ullë, spote në voj, po ullë, ullë. A, jo, jo, s'pon mujtë nëse, diska, a kovit në zetë, t'lohë në thash e t'qona e t'shkejt bje. Ja, dhe mam, prej shpizet orë tëna, me hi me flenë. Po, pra, po se baba jëtë në citi pi shpiz. Po, hindi, bile më tha, hajtë shko të shumë ma shpinë se për më duhet me mësu. Qiko, a? Po, vallar, po, bile edhe kishë morë edhe i pastrohu se me veti. Sa herë me fshinje me lase zyra për më shpia. Po si shpia pa grobë mund. Mi gjase i dea, më shë ku i kishë shukt? Shukt i ko, me pomje ka ardhëmëria, te vërët. Qa, ka vjebëra? Alla që jenë se Brazila i lele. Qënje, një me mija si ti, ajo që i ka tha për vjen tha i ploki me plese me shuk, ku i ki shuk ti? A, ajo ka me nuk për shuk e tem. O, nuk ka i hen gjeku të sot të nditën? Gjirë, që më bje e më strëma venin, e po qëna e po të bi me flajt. Se vëllohë i më lëllë, këputu në koja që i ka ju pika tonit në qofë e këpru të ektu. Më dhe me thonë. Edhe më kapshurë në qafje dyje. A ty o ka të venera që shkë të ta? Asë bëmbaja. Qënë i ndojë, o qënë i ndojë. Me qëfale të shkon shpit vetë bërë, zotin shkollajo. Gjomit të tjesë ati në reqitë në fanun dhe në i pëtkësur. A ti qka, hajtë qërë mbanjo i ki do tjesë atë palome që për ty o në misk, që atje shko dhe lojo dhe do përnga. Asë me ma tatë loqën shpë. Policia, Argjin! Argjin, policia? Po shkojnë e po mirëna me ta, ti mojnë e hamdi. Jë me mojtë po në këti të tatuam. Zaja police? Ma, cikë, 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 cikë. Zamër, ku janë police tjerë? Shkon, ma, veç më përanën mu se ke shumë gushëve në kolon, e lëshmu sirenën që mos me pritë se shumë gushëve. Ma, që shmëre shkon të ja, harove që ka falem sot për hamdinë ma herëta? Ma, me përgjoha, tu dasht me zbulu kërejt, e lash su mora me atë pun se e kryva orare. O, zatë një mëmëre. Zgjedhë në mëri mosë i nëllë qarkullimi i gjokët e të nëjtë! Që të zgjedhën me dy pëtiza si e mësu nëllë? Aha, e zgjedhë veç kris plëm dëm dëm. Që këmbo mërë në e? Ha? Falë, ku i ki shokët?
Falë mërë, ku i kishë shumë! Ej, ka po, bava ki këtu, a, po ka të pëllumë dhe a? Mos keshti, që po kesh, pisi njerë edhe po kesh, a? Qërë bre, në ciklet, në tonë kitë ciklet që e kemi në të qëtë gozin, kënë që që ka vesh. Po s'kysh posë të, a me mu po, po s'kysh posë tjera, a? Sa i ku vesh bëhë prapa? Je bë, për dukër si do këntor që goti janë mu bo bab gjysha ha lek në në ref. Ro, po shfam. Ro, si, a, ha, ha, ha. Ro, po shfam e në rendon man. Qizla, ding, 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 që me sosha së më njerahat më knoq, ku knoq. Pak si vënd ka ronë men që libri është knasia, për shëhën e që pasëm 10 vjetë, se kom kry fakultetit, se së më bidona libri të i ronë. Po bre, Jack, Hamdia terrorist. Qysh? Po? Po, po, se e kom një të folj me do shokën telefon, aty e kishin një farë grupi, edhe krejt ishin terrorista dhe e ka pranu që edhe kjo terrorist. Qka ke bojt qyshe? Stop! E shpër, se që... Ham dhe pisi. Faj pa bësi! Më njëre me shku pësht mi morat! Që që, mëre, hej! Ham dhe, ti e din, që në në këtë bëje pyët, je ka 2-3 herë për të njëtë në qoshtje, jeje. Vesh një herë dhe ves. A jenë e dhe vërtet, a këtë dëgjoj, sa që pëj dëgjoj në vesh të mijet e kësë grudëllët? Ti... Terrorist, a? Po, bab, terrorist jam. Gjëvat, gjoni, një bjem. A bon me... Dvedi shka, a kish bun qatë pastrusën që e punga që nga tunë me full për mua, ha? Bejtis, o më ka lok, hej, gjeva. Me full me... Qa ki, bre? Qa ki, po? O, pa shah, pa bejten. Vish që e ma jetër, se ta kësha jetë një kësi. Fjeng që... Poshen, pa rrugla ta kësha bërë. Njënë poshen me rrugla, njënë pa rrugla. Ta kësha qitë konfliktin e mëshës në fëtira, daj. Që? Am dhe! Edhe një herë po dhe ves, se ti e dynë që s'kom nevoj me të s'kom qefas me dhe vetë për një qoshtje jetë ka dy herë. Falë, se piksoj përgjigjës tonë. Bobi ka me morë këthis jetë syre. Ka zëmë doli jem, a i, ah, si e terrorist. Po bab terrorist jam. Rob, prej sëzët, nuk je më gruja jem. Sa mërë? Se nuk mëj me nejtën e me një gru që e ka djonin terrorist! Sa mërë, o Gjek? Qa ka mërë unë e faj që kjo është terrorist, unë s'ko bo kur gjo! Bobi, e lamon me vëq... Vëq e njëm terrorist, a? Vëq... A bab! Ktheu se nuk luj mo! Sljon, sljon, qka i ka dërnë me thërë në tatit? Nuk luj me në mosoni? Të me vjoti më varzun, unë që të jam terrorist! Qka, bre? Qe e të folj, të në zoni terrorist je kështu njetë reale nuk je, a? Jo, jo, dhe... O, qiko me të mytë, mure që pikën zemër ke ka ma bon! Kalon Gjeku, ku Gjek, ku Gjek zemre jemi, nuk ko ta ndija terrorist! Qenda shita? O me nësit më pres me po epizodin e ardhshme, a? Me po që ka bëndull! Ja, e di, o në që ka me ndull, e shene. Thank you.
Allah i mirë. Allah i mirë. Hajde pëshe. Ujdo, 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 prej, dhe vrejtë, qatë shumë hjekje une pej grus, pasha shpirtën e mic të hem. Bësë që... Kujdo, sa gjëron me shpirtën e mic.